dhe u kujtova, duke parë kupën e 82-shit, u kujtova për atë ditë, sepse tifozi i parë italian që unë kam njohur, ishte gjysha ime, dhe ajo ishte nga ky qytet. Kishte rrënjë italiane, dhe kur isha i vogël më mësoi italishtën, më mësoi që të kaltrit tanë, pra kombëtarja, ishte një gjë shumë e rëndësishme italiane. Dhe pas pak nga pak, unë dhe shumë miqtë të tjerë jemi rritur me këtë dashuri për futbollin italian që nëpërmjet 90 minutës, pra emisionit, minuta e 90, dhe me ato zërat e përtejme se Shqipëria në ato kohë ishte vërtet, pra e izoluar, Sandro Ciotti, Bruno Picul, e tjera, ishin zërat që na vinin nga përtej. Çdo të diel, duke si kur dëgjonim zërat, pra, sikur vini nga Marsi apo nga Hëna, dhe ajo fitore më bëri të mendoja për gjyshen time. Ishte një prej ditëve më të bukura të jetës saj, si një tifoze, pra, si thua, e çmendur e Italisë. Faleminderit edhe një herë. Le të fitojmë me miri, por edhe po të fitojnë Shqipëria, nuk do na bëjë qefi. Dhe një humbje në Shqipëri mund t'ju sjellë fatë, sepse ju pastaj fitoni në ndeshjet që kanë rëndësi vërtet, pra, për kualifikim. Faleminderit.